Besimtarët e fesë islame të Ferizajt sot kremtojnë Kurban Bajramin, fest e cila simbolizon edhe sakrificën në shenjë të besimit ndaj Zotit. Manifestimi qendror u mbajt në xhamin e madhe të qytetit dhe filloi në orën 7:01 minut. Faljes e namazit të Bajramit të vogël i priu Hoxh Driton Arifi, i cili një herit mbajti edhe një ligjërat për besimtarët. Hytben e Kurban Bajramit e mbajti kryetari Këshillit të Bashkisë Islame në Ferizaj, Efendi Fehmi Mehmeti, i cili tha se kjo është një ditë kur jepet mesazhi për solidaritet, sakrificë dhe humanitet. Ndryshe, namazi i Bajramit të vogël u fal gjithashtu edhe në sallën e sporteve Bill Clinton për një pjesë të besimtarve islam për shkak të mungesës së hapësirës në xhamin e madhe.